Mirë se u rikthyet në program. Ka disa njerëz që shënojnë jetën publike, edhe letrare dhe artistike, të këtij vendi dhe është mirë ti ke shpërndisur vitin mbar, se është si ajo, si këmba e djathtë kur futesh në shtëpi të re. Dhe prandaj kemi vendosur që këtë vit, të ftuarin e parë të këtij viti, të kemi një ndër zonjat që ne kemi fat ta kemi, nëse nuk do ekzistonte, du ta kishim shpikur, as nuk diskutohet, për shkak të mënyrës se si ajo shkruan, shprehet, flet dhe përçon emocion dhe simbolika. Dhe mendon. Absolutisht. Dhe përçon në publik. Pra një grua model që jemi shumë e fat që e kemi dhe unë me zi presi ta kemi këtu në studio. Rita Petro, mirë më njështë. Mirë më njështë, Rita Petro. Këna i sinë që jemi bashkë. Faleminderit dhe si sinë. Një për ato fjala i bukra. Janë vërituara dhe janë ndjesi, kam përshtypjen që i kemi jo vetëm ne, po çdo kush që të ka ndjekur për gjatë gjithë karierës tënde dhe gjithë shfaqjeve publike, kështu që vërtet jemi me fat që të kemi sot edhe e hapim këtë si parin e personazheve pikërisht me një grua si ty. Tani, ne nuk e di, e kemi tituluar këtë intervistën bashkë Rita Petro viti i vjetër dhe viti i ri, dhe më thonë mes të dyave, kështu që po e nisim si ka qenë ky, si ka nisur ky vit. Viti i ri për ty. Edhe pse ka pak ditë shkollë. Pak ditë me shumë frymëzim, me thënë të drejtën, dhe janë tamam ato ditët që mbasi kemi ardhur nga pushimet, sepse unë them gjithmonë që puna, kur e bërë me qef, nuk të duket si kur punon. Ta shenë normal, ajo, kur mbaron pushimet, dhe së do mos pushimet e dimrit, është momenti i parë sa bën hapin e parë. Sepse pasaj të ka për rutina e punës edhe, pa tjetër që bas kësaj date ne mblidhemi, që bisedojmë si qofë në kompaninë e botimeve, që bisedojmë si nashkoj viti më parëshë, qëfar do bëjmë këto vit, dhe gjithë janari po thuaj se shkon duke bërë analiza. Ju jo vetëm diskutoni edhe bëni analiza, po ju dhe bëni shumë qejf, mo i Rita, po përceni e, nuk e di festoni, ka që bukur me stafin tuaj, bëni ca festa shumë të bukura, dhe kemi në fakt, edhe foto që ta e të shpojnë këtë gjënë. Pa tjetër. Ne, unë gjithmonë kam pasur idenë, jo vetëm unë, po dhe partneri im që për fatë keqë nuk jetonë, por që na i kalën atë frymëzimin dhe atë dashurin dhe arktimin, se kemi qënë të dy një loj, dhe gjithmonë kemi idenë që e praktikojmë, që puna duhet shkoj paralel edhe me arktimin. Sepse, kur feston ditë lindjet e gjithë punojnësve në punë, dhe jemi dhe shumë edhe i bje që shpesh të bëhen festat. Madje nga ka dalë dhe nami që ne dhe kur s'kemi festa, ne sajojmë festa për të festuar. Po është bukur të festosh. Shri që u bën gjeloz në thojza, sepse më thonin dhe vajzat e redaksisë dhe punojnësit që na thonë të gjithë, që pse sa mirë juve si kompani, po i këtë lakshmi... Mërshë lanjerë, se mos ju marim sërsh. Dhe pse ne, mos ta marim sërsh ta ma. Shri që unë mendoj që është frumëzimi madhë festa. Festa dhe kur ka përprasje në punë, festa si kur i ka përcenë. I zbut, po e vërtetë. Dhe pse ju e keni provu vetë, sepse dhe juve njifeni atë diskutohet për të festuar. Se duke qenë dhe artist... Festa gjinë të thekur. Pastaj artistët e kanë edhe në thebin e vetë festimin. Sa të thuje i makullin është një, pastaj lëshohemi. Pastaj pa tjetër, kështu që dhe ne kemi këtë gjë dhe që me dojë se do na isi mirë, pastaj doja thua edhe këtë gjë. Shumë nga punojësit janë me një përvoj jashtë zakonisht të gjatë. Pra, unë jam e lumtur që ata dijen mirë dhe mund të ketë mbi 10 vjetë ka shumë që une që i bërthama e kompanis, të cilët janë edhe shtyllat e kompanis që janë 10 vjetë. Kështu që do zdo, unë kam të drejta quaj që është familia ime e dytë. Në këtë pikë ku je sot, dhe më thonë, në këtë ditë ku je sot, sa po ka hyrë vitë i ri, me ndonë më shumë për gjërat që le pas, apo për gjërat që do vinë? Unë nuk këmerem shumë me gjërat që le pas, me thonë drejten, hyrë ke njerëzit që gjithë më duket si kur, sa të vim gjesin se kanë, do bëj këtë, e pres me qef më gjesin. Dhe i uroj vetës që sa më gjatë se sa më shumë shkon mosha, normal ne fillojmë edhe mendojmë. Më shkon bi 60, fillon dhe mendojmë që, po më hikin vitet. Por, gjithmoni mendoj që sa më me gzim të zgjohem në më gjes, ose dhe kur kam sfida, e dua më gjesin, se them, të vim më gjesin,
sepse flesh shumë mirë dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme vërtet. Të flesh mirë edhe kur ke sfida për të kapërcyer, jo vetëm kur je i gëzuar, është shumë mirë sepse ajo të jep fuqi, gjumi të jep fuqi. Shumë njerëz vuajnë nga gjumi. Po, vërtet është. Dhe e quaj një nga plagët më të mëdha dhe më vjen keq që nuk e gjej këto temat, edhe të mediave, se mendoj se është nga problemet më të mëdha. Dhe kur ti flen, je shumë i frymzuar ose je i fuqishëm për të përballuar ditën. E vërtet, e vërtet. Nëse do të bëje një analizë 2023-shi, pa çka se ti nuk të pëlqen ti kthesh, të kthesh kokën pas. Ti kthem suksese si, në dhe haroja të hallë, ti haroj hallë. Si ka qenë 2023-shi për ty? Ishte vërtet një vit shumë i mirë, qoftë edhe për mua, si shkrimtare, sepse më janë shtuar radhët e lexuesve, dhe sidomos për librin tim lindur romani lindur së prapti, që un edhe ja u kam sjell do të falenderojmë shumë dhe duam dedikimin pastaj. Patjetër. Jetër, dhe do ta përpim pastaj, do ta lexoj. Ajo që më ka gëzuar më shumë është sidomos lexuesit e moshave të reja, sepse që do kisha brezin tim baz vetes time do e kisha kuptuesh. Do të thënë e ndjeja, edhe një mosh më të madhe, madje se brezi im, edhe mbi 40 vjeç, do të thënë kisha ata lexues. Por kur bëra dhe lexues të ri, vërtet kjo më ka gëzuar shumë, sepse më kanë thënë që te ky libër vërtet i kushtohet kohës së komunizmit, po ka aq shumë bresa dhe ka aq shumë të fsheta që dhe ne të ri i mbajmë brenda vetes ose dilema me cilat përballemi dhe ne të rinë. E ka përcen kohën, pra është një roman që e ka përcen kohën kur vjen puna për analizat e mbresave të ndjesive, sidomos gjatë rritjes, që na ndodhin gjatë rritjes. Kjo është era e parë që ti shkruan roman. Rrëfehesh, po. Ti njihesh si një poete, varg që ti ke të shkëlqyera pa diskutim. Roman era e parë, pse pritet kaq gjatë? Unë gjithmonë i lloj gjërat të vinë spontanisht. Si që i lë dhe dashurinë që të vinë spontanisht, ashtu i lë edhe gjërat që shkruaj spontanisht. Pra ndaj nuk është se shkruaj shumë, sepse them gjithmonë që frymëzimi duhet bashkohet dhe me logjikën artistike. Edhe ndjeshmëria, edhe kur je shumë i lumtur ose shumë i dhëruar, nuk të bën mirë. Po u bashku me logjikën e të shkruarit, se shkrimtari duhet jetë dhe i ftohtë, edhe i ngrohtë, dhe të gjej si çdo artist tjetër. Pra mos ketë ekstreme ndjeshmërie dhe mos ketë një ekstrem ftohtësie. Të gjej atë vijën e art dhe që pikërisht unë këtë gjë kam gjetur dhe pasaj ishin shumë bresa të cilat nuk mundet ti paraqitja me vargje. Më duhej patjetër proza, po dhe në prozë është ruajtur pothuajse gjithë stili im, provokativ, ekstravagant, i sinqeritet, dhe aty ka shumë pjesë. Aty pa tjetër që ka shumë pjesë. Dikush do të thoshtë, oh, si ka shumë pjesë. Ma ekstravagant se Vrima nuk besoj që të jetë. Jo, nuk është ashtu pasaj, edhe reagimet, nuk mundet më të ketë dy reagime. Njësoj. Një loj. Kështu që njerëzit pasaj umsojnë, puna është hera e parë. Por këtu që se si ke treguar shumë për veten. Urdhëro? Këtu ke treguar shumë për veten. Është një personazh që më ngjan mua. Është autobiografik. Dhe mua më vinte keq që mungonin pikërisht këto personazhe, qoftë edhe të familjeve, nuk do t'i quaj familje intelektuale, po familje të cilat me një bazament kulturor, dhe që ne ishim një brez fëmijësh që u ritëm kryeqytet, po unë nuk e kam përmendur fare se u ritëm kryeqytet. Dhe që doja të nxirja jo vetëm ato vajzat viktima që mbushen, janë të mbushura romanet e sot me qof pak para 90-s, po sidomos romanet pas viteve 90, që femra është viktim, viktim e familjes, viktim e opinionit, viktim e prostitucionit, e burave, dhe thash po prit njerë, ku do t'a gjejmë veten, gratë si puna jonë, që dikur ishin vajzat në kohën e diktaturës dhe kemi rebeluar dhe në atë kohë, dhe sot vazhdojmë të japim kontributin duke mbajtur një këmbë, do me thënë, në fëmirin e kemi komunizm dhe një këmbë, jemi në demokraci, dhe jemi në mes dhe i kemi njohur shumë mirë situatat, dhe që mendoj që shumë gratë si puna ime që janë që pak më të reja ose edhe më të mdhaja se unë, mendoj që sot kanë dhënë një kontribut shumë madh pas viteve 90, qoftë në politikë, qoftë në artë, në gjitha sferat e jetës. A e cilëson fëmirin tënde si të lumtur? Ke pasur një, ke jetuar një fëmiri të lumtur? Ka qenë se ke qenë një sistem tjetër ku gjërat? Mendoj se po,
dhe atë që do ta quajë lumturim më të madhe, përpos pjesës që merja shumë i natë në njerë ato rregullat e ngurta që kanë pasur prindrit tanë, ose ata autoritetin që e kishte jo vetëm babai, por që e kishte edhe mamaja, sepse në kohë të diktaturës, jo se nuk ju kushtua vëmendje figurës së gruas, ju kushtua. Dhe që ishin dy autoritetet fuqishme me cilët jam rritur unë dhe motra, por përpos kësaj, mua më ka pëlqyer në familjen time diçka, që nëna e kanë dhënë dashurinë, e kanë matur si me thënë në një peshore farmacie, që mendoj që shumë e rëndësishme, dhe trajtimin mu ta kemi pasur ndryshe, në varësi të tipave të ndryshëm që kemi qënë, sepse unë dhe motra mund kemi bazën dhe kulturën të përbashkët nga prindrit, po jemi natyrat të ndryshme. Kështu që prindrit na kanë trajtuar në përshtatje me natyrën, po dashurina e kanë dhënë të njëjtë. Dhe mendoj që një familje e shëndetshme është kur prindrit ju japin dashurinë të njëjtë fëmijëve. E vërtetë, e vërtetë, po. Por ama dhe duhet kuptojnë karakteristikat, nuk mundet të më thotë mua prindi dëgjoj pse si je ti si motra jote. Po, janë ndryshe. Ose ta bëjnë motrën time keq pse nuk je ti si Rita, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Shiko, besoj që edhe vajzës Sofianën mos gaboj apo jo, ja jep këto mësime. Shiko, unë me Sofianën nuk i jap shumë mësime sepse fëmijët e sotëm një as të po i ulen tavolinë, edhe t'u thosh dëgjoj hajde, se kam ca gjëra serioze për të folur, absolutisht. Po unë gjithmonë kujtoj bisedat më të bukura i kemi bërë o në kohën e verës duke notuar dhe e kemi kështu, e kemi të dyja. Do notojmë, sepse notojmë të dyja gjatë bregdetit dhe bëjmë dhe bisedë. E bëjmë dhe si notë, si sport, pa e dhe bisedojmë. Ose ne na pëlqen shumë të pim një gotë verë, na pëlqen ushqimi mirë, na pëlqen lokale dhe i zgjedhim bashkë dhe ulemi dhe mund bëjmë me orë të tëra. Biseda. Biseda. Pse e thash të lokaleve? Shumë njerëz thonë, e më mirë që lokali ja gatuar në shtëpi. Mua më ka ndodhur që dhe kur kemi gatuar në shtëpi, as i kemi hedhur sytë pra burri dhe gruaja, partnerët, edhe me fëmijët, si ajo syt fare, ulesh tavolinë, ha, ngrihesh, ndërsa kur je në lokal, krijohet një intimitet, është dikush që të shërben dhe ti je i gjithë për njëri tjetrin. Kështu që nuk ka gjë më të bukur se sa dhe kur do të zgjidhësh një problem, qoftë kur i ke fëmijët e vegjël, do gjesh një, do luash, do bësh diçka tjetër, kur ke të rriturit, duhet t'i shofësh në sy dhe të bisedosh, dhe mund ta nisësh bisedën jo drejt për drejt, e nis nga një shëmbull, për shumë një shoqes ose fëmijës një shoqe, dhe del direkt në temë. Pra duhen disa mënyra për të komunikuar. Dhe përveç asaj është dhe mënyra tjetër që ajo fëmijët na shohin ne si sillemi. Sepse nëse një prind e pin nga mëngjesi deri në darkë cigare, nuk ka nevojë fare të thotë fëmijës mos pi cigare. Pra shkon se sidomos kur fëmia rritet, ë? Kur fëmia rritet, nuk mund t'ia thotë atë gjë. Nuk ka të drejtën t'ia thotë. Sepse fëmijët ne na shohin. Jo se cigare gjë më e keqe që mund të ketë prindi, se prindi mund të jetë i mrekullueshëm. Dhe nuk është, por e mora shembullin e cigares për të treguar që ti nuk mund t'i thosh fëmijës. Jo, shembull i dur. Ose kur fëmia e kupton që ti dhe gënjen një çik për të ruajtur ca ekuilibra, nuk ka nevojë t'i thosh mos gënje, po mund t'i thuash. Hajde bëjmë një bisedë. Sa na mbron gënjeshtra për të rritë ekuilibra, ose sa e keqe është në njerë, sepse të shkatron më mirë thuash vërtetë, se sa të thuash gënjeshtra. E kuptoj. Rita, shiko, ti je një zonjë, e cila gjithmonë je njohur për thyerjen e tabuve. Pra, ti mendimin tënd, opinionin tënd, ti e ke dhënë pa pyetur fare. Ti ke folur për seksin në një vend tabu, ti ke folur për seksin dhe marrëdhëniet në një mosh tabu. Nuk e di si është kjo ndjesia që të jesh rebele, që të jesh tabu. Dhe mbi të gjitha, sa je paragjykuar ti, sa je goditur për këtë gjë? Fakti që ti e ke thënë, ke folur e thash në një mosh që për shumë në Shqipëri janë e kanë tabu, në një vend që e kanë tabu për seksin. Hapo fare. Mendoj se e kam të brëndshme dhe mbase më kanë ndihmuar edhe duke qenë edhe shkrimtare, sepse shkrimtari dhe arti ka lindur dhe për të provokuar, se çka kuptimi ka që unë thjesht të tregoj një ngjarje që ka ndodhur në diktaturë ose në, ata njerëzit i lexojnë këto gjëra, i lexojnë edhe nëpër gazeta, i lexojnë në libra sociologjik, historik, filozofik. Dhe nëse ne nuk e provokojmë veten, dhe unë gjithmonë e vë veten për para pasqyrës, po jo për para pasqyrës, për të parë se sa e bukur jam,
Edhe atë e bëj normal. Nuk ka njëri që nuk do të gjaj bukur para pasqyrës. Po tjetër, po tjetër. Por është dhe një pasqyrë tjetër. Dhe them, i kam vetëm unë apo i kanë të tjerë? Mund të gjesh e vetja, nuk ka njëri që nuk gjen edhe një perversitet e vetja. Dhe gjithmonë bën pyetjen, e kam unë? Po u çlirova nga kjo gjë. A nuk është më mirë? Sepse unë do mendoj që kjo është njerëzore. Dhe janë ca dilema që njerëzit gjithë bëjnë gjëra, edhe i bëjnë, guxojnë, pasaj brenda vetes i quajnë turp ose i quajnë mëkat, dhe pastaj mirë që heshtin. Po e keqja më e madhe është se këta njerëz i fusin aq thellë brenda vetes dhe i gjykojnë aq shumë veten, sa pastaj fillojnë gjykojnë dhe botën. Dhe janë njerëzit të cilët janë më paragjykuesit, mendoj sot. Sa e na ndodh, u kush po na bën moral? Aman se ku nuk e njohim ne këtë mashkull apo këtë femër. Dhe kjo është kur ti tronditesh brenda vetes, siç më ndodhi mua me librin Lindur së prapti, duke folur, sepse unë kisha ca ndjerësi aq të fsheta dhe ne as me shoqet e ngushta, aty tregohet dhe marrëdhënia me shoqet e ngushta, nuk i bisedonin. Dhe një ditë isha me mikeshat e mia dhe ishte verë se kisha botuar librin, i thash, ne na ka ndodhur 1-2-3 gjëra. Ato të gjatë, jo, që janë këto? Nga i kësa ju, o, i thashë, me ndoni i qikë më gjatë, ka ndoni të jo. Dhe pas ta ishte shumë e buku. U takuam për sëri të nesërme, po një nga një i takova. Dhe ato, jo vetëm që më thanë, ishte drejtë, po, drejt, po ne e kishim, unë e kisha fsheur për shumë këtë gjë. Por më kanë treguar dhe gjëra tjera, të cilat i ka përcejnë edhe ato që kam shkruar në roman. Pra se cili nga ne ka ca mbresa, fsheta qof raport me prindërit, me mësusit, raport me partnerët, me gjinin tjetër të kundër, dhe mua më ka pëlqyer për shumë ku dhe miq të mi, sepse nuk është roman që i dedikohet femrave. Kështu që dhe miq, se unë zbëj letërsi feministe, po emancipimi feminizmi është nëpërmjet mesazheve i shprehur, por miq të mi, burra dhe më kanë treguar gjëra për veten e tyre. Dhe thash, sa mirë është kur je një lloj terapisti dhe libri jot i shërben njerëzve, jo të zbulojnë çfarë ka bërë Rita, po zbulojnë çfarë kanë bërë vetë. Sigur dhe vetëm me veten e tyre të flasin, është një gjë shumë e bukur. Po ama gjykime ke patur. Gjykime. Tani vim ke gjykimet. Patjetër, po këto janë gjëra të cilët tash duhet të guxosh, sepse kur guxon, çfarë ndodh? Në fillim, kur njerëzit shohin që ti je viktimë dhe ke frikë, pra, mos ulëm mua ta zëm për librin vrimë, në qoftë se unë do të tregoja frikë dhe nuk do vazhdoja të shkruaja me të njëjtin stil, atëherë vazhdimisht do të isha e sulmuar. Edhe në jetë shumë do. Kur e shohin që të marrin në përgoj dhe ti të shohin si viktim që ke strugur kokën, do vazhdojnë jo vetëm të sulmojnë, po të shkelin me këmbë. Të godasin më shumë. Por ama kur e fiton atë që është një shprehje e bukur, ja kemi hequr vizën këti ose kësaj. Atëherë ti je në rregull. Ti e ke fituar dhe të gjithë do të thonë që mos u merr me atë, ai ajo kështu është. Pse nuk besoj edhe juve ju ndodh kjo gjë njëherë. Patjetër na ndodh. Unë jam shumë kurioze ti shkoj librit deri në fund tani. Jena bëri shumë kurioz, pak më të drejtën. Vërtet edhe nuk e di. Do ta shohim patjetër. Do ta shohim dhe do diskutojmë pastaj, mbase si zbulojmë gjërat që kemi kaluar, po të paktën me veten dhe me shoqet. Me veten dhe me shoqet sigurisht do t'i rikujtojmë, jo se nuk e kemi. Edhe me shoqet, jo vetëm me shoqet. Edhe me shoqet. Mos na përjashtoni vetëm me shoqet. Okej, nuk e di, në këtë vend ku ne jetojmë edhe dashuria ndonjëherë është tabu. Po. Dashuria të gjesh, të rigjesh dashurinë. Sidomos dashuria e ndaluar është tabu. Është tabu. Kë konsideron të dashuri të ndaluar? Të ndaluar e cila është e pa zyrtarizuar në një farë mënyre, dhe sidomos kur lind dashuria, ose në mosh të madhe që ju e that, pak më parë, po sidomos dashuria që mund të lindi mes një personi i cili është i martuar dhe që dikush tjetër nuk është i martuar, ose të dy mund të jetë martuar, si që na ndodhi ne. Po që dashuria mund të, ose dashuria kur kanë diferencë të madhe moshe, kanë diferencë të madhe statusi, jo, ideja është që paragjykohen. Po. Ndërsa tradtia, normal që të quajnë edhe tradtar, po prapun edhe tradtin, sidomos tradtin e trupit,
do ta quaja te gjërat, e ka thënë dhe papa, nuk është më kati më i madh tradhtia e trupit, po është edhe janë tradhti të tjera. Mos e po na e tha papa tani ku normalizma fare. Po jo e ka thënë, ah, po nuk është ai më kati më i madh. Por janë urrejtja, janë sjellja, ajo krenaria e madhe që ti do t'i shkelësh njerëzit me këmbë. Vërtet. Dhe janë shprehje të jashtëzakonshme këto. Pra, unë do thoja që kush guxon dhe e ndjen e nuhat që kjo është një dashuri e madhe, nuk është thjesht një flirt. Dhe mëkatet janë njerëzore, po ti mund të bësh një mëkat, po ka arritur një shumë madhe përmes këtij lloji mëkati që ka lidhje me ndjeshmërinë, thashë edhe me trupin, se tani nuk mund të futemi te mëkatet e vrasjes e të dhunës, sepse mëkatet edhe mëkatet kanë atë kanë shkallën e vet, pastaj e shikoj edhe tradit, kanë tranzicionin e vet. Ka raste kur njeriu mund të futet në një tradi, por i duhet që të mendoj pastaj dhe të zgjedhë. Do shkoj majtas? Është edhe një lloj reflektimi, le të themi. Është një reflektim. Kështu që ndonjëherë të duket sikur po është i domosdoshëm. Sepse kjo të bën edhe gjykosh veten, ose mund ta vlerësosh më shumë partnerin që ke, ose mund ta kuptosh që nuk shkohet jeta Alban me këtë partner. Jo, jo. Se e shoh Albanin kështu. Po pra. Me mendime, është janë nga këto biseda që të pusin në mendime. Edhe që vetëm i bëni këto biseda. Dakord, jemi dakord. Unë do kisha dashur të kishim shumë kohë, por se kemi. Dhe për këtë mërzitem tani në këtë moment, sepse po më shijonte shumë kjo bisedë. Të jemi shumë mirënjohës si sot ishte në program. Faleminderit shumë. Edhe për mendimet, edhe për këtë shpirtin e lirë që je, edhe transmeton. Për shembullin që je. Me thënë të drejtë. Është e rëndësishme shumë për librat që sjell pa diskutim. E mbi të gjitha për prezencën në studio në ditën e parë të këtij viti në transmetim. Edhe për mua është. Faleminderit shumë. Faleminderoj shumë. Dhe do doja edhe t'ja u shkruaja librin. Ja, tek e kemi. I pari ti, ë. Publicitet themi pas pak.